Pranvera tashmë kanë bërritur dhe ku më mirë, se në natyrë mund të shijohet ky moti ngrohtë. Jemi në Paskuqen, në periferi të kryeqytetit dhe po shkojmë drejt një tjetër zone të kthyer së fundmi në destinacion të qytetarëve të Tiranës, Parku i Liqenit të Paskuqenit. Le të shkojmë atje. Liqeni ndodhet rreth 10 km larg qendrës së Tiranës në veri të kryeqytetit. Për të shkuar atje ka disa rrugë, nga zona e Bathores apo dhe bulevardi i ri i Tiranës. Përveç liqenit artificial, liqenit të Farkës, malit të Dajtit dhe shumë zonave të tjera në periferi të kryeqytetit, ku mund të pushosh larg zhurmës, liqeni Paskuqenit është tashmë një destinacion i preferuar që e kthen këtë zonë në një nyje të rëndësishme. Liqeni Paskuqenit shtrihet në sipërfaqe prej 80 hektarësh. Investimet e viteve të fundit e kanë kthyer atë në një zonë tepër atraktive për të kaluar disa orë larg zhurmës së qytetit. Dikur, ky liqen ka shërbyer si ujmbledhës. Ai është ndërtuar në vitin 1983. Pas viteve 90, zona përreth nisi të popullojë, nga banorët të ardhur kryesisht nga zonat veriore të vendit. Për 3 dekada, mungesa investimeve bëri që gjithë zona të ishte në harres. Pas rehabilitimit, zona përreth liqenit është transformuar dhe u shërben jo vetëm banorëve të zonës, por dhe qytetarëve të Tiranës, të cilët vinë këtu për të shijuar peizazhin. Me ngrohjen e motit, kjo zonë po frekuentohet nga shumë qytetarë të Tiranës. Nuk e dijim se bëhej shumë pa tjetër, asiher, se me ndoshim. Par ka qenë shumë keq, tani është bërë shumë bukur. Edhe da lozi me kalamajt. Qëfar loj është bënd t'i këtu, qëfar luan? Hapë dhe lapa. Me ka luan? Vlaur. Me familje, fëmia po shoqëri, zgjedhin të kalojnë disa orë duke shijuar qetësinë që të ofron zona. Disa për të bërë shëtitje, fëmijë për të luajtur, të tjerë për aktivitet fizik, apo edhe për të peshkuar. A qënë zonë me ndrojtëm Paskuqen, këtë me turinë atë ka qënë, po është bërë bukur. Dalëm shpesh. Për ne e plesit dhe mosë dalim me bimë një gjithë vogullët. Ke dalë të luash me bicikle? Po, më përqenë se qenë e shumë e bukur. Shumë të këna qëmë për punë që është bërë, për parkur, i nevojit e gjithë komunitetit, është të bëhari gja e pa pamër, po shumë e bukur. Ashtë bërë shumë bukur, në të thanë, ma bukur s'ka ma. Ishala e gëzemne fëmit tanë. Parku i Liqenit të Paskuqenit pritë të marrë dhe më shumë zhvillim, pas përfundimit të projekte të bulevardit të rritë të kryeqytetit, që e sjellë këtë zonë atraktive edhe më pranë qytetarëve të Tiranës.